Këtë javë në Pet Show kemi zgjedhë një ratë shumë të veçantë e të rrallë. Janë këta Chow Chow, një ndër racat më të vjetra në botë. A e dini që qeni i racës Chow Chow, Gjofi i psikiatrit të njohur Sigmund Freud, ishte i pranishëm në të gjitha seancat që mbante ai me pacientët e tij. Freud thoshte që ai ndihmonte gjendjen mentale të pacientëve. Tjetër pronar të famshëm të kësaj race kanë qenë Elvis Presley dhe Martha Stewart. Edhe tash ata preferohen shumë. Është aktoria Drew Barrymore që ka një të tillë, po ashtu Selena Gomez e Janet Jackson. Mendohet që është një ndër racat më të bukura dhe më të pëlqyera në botë. Ka një pamje që e dallon nga të gjithë qenë tjerë. Në fakt, si ari, Chow Chow-t janë qente vetëm që kanë 44 dhëmbë, qenë tjerë kanë nga 42. Edhe pse në pamje duken mjaft të butë të lezeqëm, kjo racë mund të njen edhe si agresiv. Në të kaluarën, është njoftë si qenë agresiv, do thotë qenë territorial, kam brojt shumë territorin e vetë, dhe nuk ka qenë ash i afërt me njështë të panjorë, Chow Chow në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është radhitur në mesin e qenve më të rrezikshëm. Pavarësisht reputacionit të tyre, nëse marrin trajnim të mirë, socializohen me kohë, mund të jenë qenë të shkëlqyer. Por nëse i përkushtohemi me kohë dhe i ofrojmë dashuri, atëherë të kjo racë nuk të vrejmë kurfar probleme, do të të jetë shumë i afërt me ne. Edhe në vendin ton ka qenë të kësaj race, edhe pse mjaft të rrallë. Është Mrika Vraniqi që ka tre të tillë. Mas pari kemi marrë këtë mashkullin, Kaponin, e kemi marrë që 4 vjetë. Edhe këto ka dishtë burja me marrë, edhe në fillim kom qenë kutrë me marrë qenë. Po, ma ndi kur ka ardhë, ka qenë disa mush, ka qenë një vogël, si njerë i vogël. Edhe ma ndi u lidha me to, ma ndi mas këti, mas një vjetë, kemi marrë Klion. Mas Klion, mas një vjetë, kemi marrë Zojën. Kështë që tash kemi tre, dy femra një moshko. Se burja me ka pas këtë ratës kër ka qenë në Amerikë, edhe e ka tishtë, edhe më ndaj e kemë morë këto. Edhe pse të të njëjtës ratës, ata dalojnë për nga karakteri. You wanna bone? Come here. You wanna bone? Here. Come here, you wanna bone? Me neve janë shumë qëtë. Edhe adin që janë tre qëj, po, si cili ka natyrën ndryshe. Njana, për shembul, është shumë ma e lidhën për neve. Gjdo hap që ta bëjsh ka qef me qenë afer neve. Ky mashkulli është pak ma i tërhekun, e ka... Kur dërë me lujtë të afrot, kur nuk dërë shkon, e ka vetëm momentet e veta. Atyre u ofrohet shumë kujdes dhe dashuri. Edhe saj për këtë ushqimet, përveç ushqimet të thotë që do kokrat që janë për qaj, ato e kanë në qinia dhe veta gjithë. Sa e rëdhvi gjithë kur këthena pri punës, këta e kanë mësu veqërorin, ju qesë ushqim të pregatitën. Ju zi me mishë, me mishë të pulles, me mishë të viqit, me,
mushkëlim, rëzëmbra, me tonat. Ka njëherë ja u përzime orez, ka njëherë ja u përzime makarona, ka njëherë vetëm qashtu. Edhe e kanë mësuar arin, presin edhe vinë aty të kuzhina, presin se din që kanë me angër gjelë. Edhe mas një dy ore mande e kanë kohën kur vinë vetë vinë të kuzhina edhe më lypin trita. Edhe më një thëmë, qka pëdëni? Ata të ashti më hecim për parë dhe këqyrin apo vi edhe më qojmë të dolapi ku i kanë trita, që e din dolapin ku i kanë. Edhe mande i marin ka dy ose ka tri edhe din që me qash mande i ukërë. Edhe pse janë 300 të kësaj rrace në këtë familje, ata janë përshtatur mirë dhe nuk përbëjnë asnjë problem për ta. Në shpejën shumë të mirë, nuk preken, nuk prishin, për shembull na dalim, shkojmë puna, ose kudo, i lojmë rena, nuk i lojmë jashtë, edhe nuk prekin kur gjë. Qysh e lojmë shpinë, qashtu e gjejmë. Madje nuk u pëlqen të qëndrojnë larg shtëpisë së tyre. Një herë kemi marrë këtë madhin zion, e kemi qu, kemi shku për një vikend ikon, edhe e mure me veti. Mirë për qëtë vikend, sa kemi nejtë në atje, ky nuk ka flejt, asë një minutë dhe kemi flejt. Nuk dhe kemi flejt, po nuk në leke asë neve, po vikend nësë të plyp kemi qu më shku. Edhe më ndi kur u këtë më shpi, a qëtë heru ratu, më shpit vetë, se dy net atje nuk ka dish me fletit. Asë njëve nuk në leke. Edhe se këta lidhen për shpit vetë. Edhe këta lidhen për një familje. Here, treat. You need treat before. Here, before. Here. Here, here, here. Here. Okay. Okay. Allez, come here. Duke e ditur që kjo ratë ka pamje të veçantë, shumë njerëz janë kurreshtar rreth tyre. Sit. Sit. Good boy. Give me your paw. Good boy. Hajde. Kur dalim në qytet, asnjë mjet rrezmorës me livrit për njerëzve, se zakonisht mit, a është Arush, a është Luan, jo mandej a bërë me prekja, më fotografu, kri Prishtina veç fotografu me këta. Ata nuk e kanë problem të njihen me njerëz të ri. Edhe me fëmi shumë mirë stilën, po thëmë se në është ta jenë mësu prej si, pre veçlis, jenë mësu me fëmi, jenë mësu me njerëz, kur së kemi pas në problem. Vim fëmi të rrugës këto lujnë, i prekin, kur nuk i kanë ngucë asë njerë. Hajtë, do you want me to brush you? Që shumë vite, këta qenë janë pjesë të kësaj familje, dhe kjo ka bërë që ata të lidhen shumë bashkë. Këto, kjo i ka 3 vjetë, edhe kur i kemi marrë të vogël krysh, kjo ka lindë me ndoj të metë, si mas mjekve, që po supozojnë, që ka ndoj të metë në mëlqi. Edhe ka ascet, i mushet barku, abdomeni, i mushet dhe me oj. Edhe mjekët, kur kanë thonë që e ka qitë smutje, kanë thonë që për mi 2 muaj nuk jeton. Mirë po, kjo e ka shty, mas që aty në 2 muajve që edhe 2 vjetë tjera, mirë po na qdo muaj e qojmë të mjeku, të edhe e shprazim qdo muaj, edhe ja barna për gjëtet.
this? Here, the ball. You want this? Stella Pils, shija vjen së brendshmi. E themeluar që nga vitin 1999, Klinika Veterinare Spana, aty ku mund t'i gjeni të gjitha në një vend, ofrohen shërbime kirurgjikale e hospitalizim mjedisor. Gjithashtu për herë të parë në Kosovë, në këtë klinik ofrohen shërbime laboratorike, hematologjia dhe biokimia e gjakut, që lehtëson dhe shpejton diagnostifikimin e sakt të shumë sëmundjeve. Doktor i medicinës veterinare Korab Gunga. Stella Pils, shija vjen së brendshmi. Edhe Manu është një tjetër qau-qau i lezetshëm që ka familjen e tij. Edhe pse nga pamja nuk duket, ai ka vetëm 10 muaj. Manun e kom pe janarit, e kom marrë kësh një mujsh e gjys. Më ka pëlqy se është qani bukur, është ka këni farë karakterit fort. Më hera par kër e kom pa o kumën të tezja, i ka tre. Edhe pe që aty jetë mu e kom di që qani tjetër zdo me fas, vishta. Edhe pse ende kësh, përvojat e ndryshme me të nuk ju munguan. Kër sena në shpe, për shumë në orë, kër shkojnë shkollë, kë deri sa këthejnë, onë asë nuk kanë, asë nuk penë, ashtu është të ditë në vishë flenë, nuk hanë, nuk penë, për vina në gëzohet, me njerë e hanë, penë, qështu. Êshtë qenë si lidhët shumë e një njeri, ashtu, Amerikanë thonë one family dog. A ti kushtohet shumë rëndësi në shtëpe. Në shpe është ma i lidhën me mund se me tjertë. Unë këshyrë ma ashtu si gazdë, tjertë i këshyrë a përden me mamin është ma i lëshumë, a nuk, ma, me mund ma ndryshe. Me se cilë njerë e silët ma ndryshe. Lunë ma ndryshe, kitë ma ndryshe. Edhe është së përdi, qenë që i dalën njerëstë, në njerë. Ndërsa mësë shumë t'i ku, kalon me bardhin. Në qytetë, kur dalë, është qenë që në ngrejë shumë, është shumë i fuqishëm, është në fillim të ngrejë, edhe shumë të shumë pas fuqi kur dalë me hecë me të, edhe tona mas një kohë, automatikisht ambientohet, edhe nuk ngrejë fërtë. Me njerës po, njerës nuk interesojnë, ju vishë hecë. Kom unë e mas pari kur dalë me të, gjdoj dyti du të me të nalë, me të vetë, qëfar qeni, a fëtën, një njerës shumë përështarë se rallë shojnë, reagimet e fëmijëve janë që arusha, që si sene. Manu është shumë i dashur me familjen, por si reagon ai me njerëzit e panjohur. Mësafirë t'i dëngë shumë, ose si t'vjen ai kush, si të mës teza, kur vjen, automatikisht kësen ashtu masaj, edhe i dënë shumë, ama me mu ma i lidhëni. Qau Qau është një ndërracat më të vjetra, ka origin nga Kina e Veriut dhe është kryuar qysh para 2000 viteve. Racat Qau Qau është mbajtur apo është kultivuar në oborët mbretërore kineze. Do të thotë
me këtë ras mbretnit kanë tregu forcën, madhështinë dhe begatinë e tyre. Po ashtu, me kohë, pas zbulimeve të ndryshme arkeologjike, vren qartë edhe në enet të cilët i kanë përdorë, vren qartë edhe figurat e këtyre qenve. Ka disa verzione për atë se si është krijuar kjo racë, por ajo që mendohet më e vërteta është përzierja mes racës Samoyed dhe Tibetan Mastiff, që ka krijuar racën Chow Chow. Një gjë që i veçon shumë këtë racë është gjuha e tyre. Karakteristike kësaj race është, kur ta shohim për herë të parë, është gjuha e tyre e kaltër të mbyllt. Është unike apo prezente vetëm te kjo racë. Një tjetër karakteristikë e tyre janë këmbët e drejta që i bëjnë të dallojnë edhe në vrapim. Dhe karakteristika e tyre më e dallueshme është gëzofi. Qimet e tyre janë të dendura dhe dyshtresore. Raca Chow Chow vjen në 5 ngjyra: e kuqe, e zezë, e bardhë, blu dhe e hirtë. Më të shpeshtit janë ata ngjyrë të kuqe. Të jetë besnik dhe shumë brojtës të pronarve, Chow Chow mund të jenë kafë shumë të mira, por u preferohen familjeve më shumë eksperiencë. Raca Chow Chow është racë e cila shumë letë përshtatet me të rritur, por me të vegjel shpesh ndodhen që të kemi probleme. Do të thotë me fëmijë është racë e cila nuk përshtatet letë. Kjo racë nuk janë qenë shumë aktiv, prandaj mund të përshtaten lehtë nëse dëshironi t'i mbani në apartament. Mjafton t'i marrë në ushtrime ditore. Familjet të cilat dëshirojnë ta kenë këtë qenë, po sëqërisht ato familjet të cilat jetojnë në banesa, duhet ta kenë parasysh se ky qenë ka nevojë për aktivitete fizike, domethënë duhet të ketë shëtitje të bollshme. Ndërsa ato familjet të cilat e kanë oborrë, atëherë shumë letë përshtatet në ato raste. Ndërsa nëse flasim për motin, ata i pëlqejnë shumë stilin e dimrit dhe nuk e durojnë nxehtin. Është qenë që nuk ka qafort me nejtë mrena, nuk nxehtin se duron njësë. Të ndihë në Ljubljana është me nejtë, sidomos kur ftohet koha averës, ja averës ishin koridor. Deri sa të ftohet, është vishë flem, kur ftohet del jashtë, si të la ditët pak, del jashtë. A kështu që si kohë që farë o tash, së nështë të mrena kërë. Edhe me flejtë mrena s'ka shansa në balkon Ljubmenjare, se kur o koha ma e në dzetë, do në thonë verës më flejnë në balkon. Si t'ja njësë më ftohë pak, flejnë dhunë ta. Nëse vendosni të merë një këtë racë, duhet të keni kujdes për pamjen e tyre. Kjo për shkak të gëzofit të gjatë dhe të dendur, të cilin preferohet të krehet çdo ditë. Ta e kanë, i thonjë double coat, si me thonë qime dy fisht. Edhe këta për verën e nxitje nuk e durojnë, e për dimnin kanë qef me nejtë jashtë ma shumë se mrena. Edhe kur ju ndrohët, këta duhet mi kri shpesh. Mirë po, këtyne nuk ju binë, kimet gjithka si për shambull Golden Retriever, Dobermanat që ishe gjithka. Këtyne jo, bile këtyne është problem mja nxirë, duhet mi kri bajagi, edhe kur t'i krije që atëre mush një kesët ma dhe plët. Po, manon nuk e ki probleme më ojtë mrena, do të ashti nëse nuk e krije kur, e ki probleme se shumë kime, si do mësë që t'ko kur i ndrohë të ashti e dimdit i del, e o qenë që gjithë do ditë dush me krije. Raca Chow Chow mund të jenë shumë territorial për të marrin shtëpinë e tyre dhe familjen e tyre shumë seriozisht, prandaj duhet i socializoni me kohë. Pra kur ke vendosur ta kemi këtë rasë, duhet të kemi parasysh që nga fillimi ta socializojmë, ta afrojmë me ne, ta njoftojmë ambientin ku jeton, posaçërisht me njerëz të panjohur, me kafshë të tjera të shoqërimit të cilat i kemi në përparqe, po sa qërish prapo them edhe me fëmi, prej fillimit duhet të jemi shumë të afërt me te. Dhe më thonë, fëmit dhe raca Chow Chow të jenë nga fillimit të jenë të afërt. Fëmit mos të maltretojnë të themi thojza.
ndërsa nëse flasim për shëndetin, ata janë rrahat që përballen me mjaft sëmundje. Si sëmundjet të cilat manifestohen te raca Chow Chow janë diabeti, pastaj problemet me ijet, problemet me kukat, problemet me artritet, domethënë me artikulacionet e nyjeve, problemet me lëkurë, të cilat duhet të kemi parasysh se është një qen i cili ka qime të shpesh, edhe në ato raste kemi manifestime të dermatiteve në qimet e tyre. Domethënë duhet të kemi kontrolla të rregullta të qimes, po ashtu do të thotë edhe krehje. Nuk preferohet të lahen shpesh. Pra në përgjithësi, karakteristikat e racës Chow Chow janë këto: pëlqejnë motin e ftohtë, kanë probleme shëndetësore, kryesisht me nyje dhe sy, preferohet të krehen çdo ditë, socializimi duhet të fillojë herët, u preferohet familjeve me fëmijë të rritur. Kjo ishte gjithçka për këtë javë. Javën e ardhshme do të flasim për racën Pitbull. Në këshillën e veterinarit do të flasim për adoptimin e qenit apo klyshit në familje. Është një trend kohë të fundit në vendin tonë ku njerëzit më të madhe adoptojnë qen në familje. Por para se të vendosim ta kemi një qen në familje, duhet që të konsultohemi me literaturën, me veterinarët dhe me njerëz përkas të kësaj lanie. Një faktor më rëndësi është para se të vendosim ta kemi të thamë në familje, duhet që familjarët të njoftohen për adoptimin e qenit. Kjo është më rëndësi, sepse në fillim që nga dita parë, kur vjen qeni në familje, nëse familjarët nuk janë të dakorduar për që ta keni qenit në familje, për ditës së parë thash vinë edhe problemet. Në këtë rast më së shumë t'i pëson vetë qeni. Pasi kemi kalu këtë problem me familje, do të thotë nësimi marvesht që da kemi në familje, vinë edhe faktor tjerë që se du të plëtsohën. Faktor më nësi është të ushqyrit e klyshit, da për folin për klysh, se në shumë i sërra se adoptohen së qenë të vegjil, të ushqyrit e tin që ga dita parë, pastaj të mësohën ku t'i kryjë nevojën e tyre fiziologike, se është një qështje shumë më rëndësi, ku edhe familjarët në këtë rast edhe heqen dorë prej qenit. Pastaj vjen koha kur duhet qenit që të vizitohet nga veterinari, në atë kohë edhe bëhet preventiva apo vaksinimi kundra smundjeve përkatëse, pastrimi për parazitëve të mbrazshëm të jashtëm, dhe shka është më rëndësi se sa më herët t'ja nisim t'i socializojmë me familjarët, me rrethin ku jeton dhe me kafshë tjera. Do të thotë këto do të ishin në pika të shkurta në disa këshilla të cilat duhet i përmbahemi që nga dita parë.